Edhe do ta zhvilloj një intervistë se pse ka vazhduar në këtë formë komuna e Fushë Kosovës. Përshëndetje Jeta, nëse po dëgjohemi më një herë, po e kaloj linjen tek te. Po, përshëndetje edhe për juve, siç thot, domethënë në hulumtimin e fundit të Institutit GAF, komuna e Fushë Kosovës ka shfrytzuar vetëm 4% të buxhetit të saj komunal, që është një përqindje kogja e vogël nga janari deri në qershor. Për të kuptuar më shumë se sa janë edhe të kënaqur partitë opozitare me punën e komunave, unë këtu pranë vetes kam shefin e grupit të ansambleis të vetëvendosjes Durim Hajra. Faleminderit që pranuat me qenë pjesë e Alive. Faleminderit për mundësinë. Atëherë, sa jeni të kënaqur me punën që realisht është duke bërë Fushë Kosova edhe me këtë përqindje të ulët që është gati në fund të tabelës për shfrytëzime kapitale? Si opozitë? Kuptohet, si opozitë jemi shumë pak kënaqur me qeverisjen komunale, duke referuar edhe raportit fundit që ka nxjerr Instituti GAP për periudhën janar-qershor, siç e potencuat edhe ju, të vitit 2023, komuna e Fushë Kosovës nuk ka shpenzuar më shumë se 4% të buxhetit të paraparë për investime kapitale. Të njëjtën situatë ka qenë edhe viteve të kaluara, mirë po pothuaj se identik ka qenë në vitin 2022, ku gjatë tërë vitit nuk ka arritur që të i realizojë se të implementojë më shumë se 8% të buxhetit për investime kapitale. Duke marrë parasysh anën tjetër se nevojat dhe kërkesat e qytetarëve janë të panumërta, shqetësime dhe adresime që i kanë edhe tek ne, mirë po edhe nga raportet e tjera të dola të cilat kanë bërë motje, shohim që nuk përkën pra me realitetin. Qeverisa komunale në Fushë Kosovë si që duket është në një gjumë të thellë, sa i përket zërit dhe kërkesave të qytetarëve, dhe këtë po të tregojnë edhe raportet si që janë ky raporti i fundit Institutit GAP. Sa e vlerësoni si opozitë që është e dëmshme për qytetarët me pas kaq pak investime kapitale në një komunë si Fushë Kosova, siç dihet është një komunë shumë e madhe dhe shumë afër Prishtinës? Është jashtëzakonisht e dëmshme. Realisht qytetarët paguajnë taksa dhe tatime që t'ju kthehen pra në mënyrë indirekte në shërbime nga qeverisja komunale. Në komunën e Fushë Kosovës nuk është duke ndodhur kjo. Kjo është shumë e dëmshme. Mjafton të shohim gjendjen aktuale në infrastrukturë, në fushën e arsimit, ku si në mungese në hapësirave shkollore, si në staf dhe si ndoshta edhe në gjërat më elementare, pra në ato kushtet higjienike, sanitare, nuk i përmbushin. Në kolaps të thellë është edhe fusha e shëndetësisë, ku ka mungesë edhe të hapësirave, edhe të domthonë kushteve të tjera. Pra, kjo është shumë e dëmshme për shkak se qytetarët nuk po arrin me i marr shërbime të cilat janë të obliguar me ligj që qeverisja komunale t'ia ofrojë atyre. Edhe një pyetje të fundit, si ansamble, domethënë ai keni ngritur shqetësimet e juaja për këtë gjë në komunë? Në vazhdimësi edhe ne si lëvizjeve të vendosje, po edhe opozita në përgjithësi adresojmë këto çështje, ngrisim zërin, mirë po me shumë gjasë vullneti nga ekzekutivi nuk është që të investohet edhe që të shpenzohet buxheti, për shkak se dihet komuna e Fushë Kosovës ka dhe potencial të madh edhe për të rritjen e detyrave tanake, por edhe për zhvillim të mëtejshëm. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe një herë për mundësinë. Ne shpresojmë që komuna e Fushë Kosovës do t'i merë parasysh edhe kritikat edhe gjitha këto vlen të theksohet natyrisht. Ne kemi provuar të kontaktojmë edhe me kryetarin edhe zëdhënës të komunës për të folur lidhur me këtë çështje, por nuk kanë dashur të prononcohen para kamerës. Për atë arsye dhe kemi zgjedhur që të bisedojmë edhe me opozitën. Kaq nga komuna e Fushë Kosovës, Flaka. Faleminderit Jeta për këtë lidhje të drejtë për drejtë. Ne shikojmë të nderuar po vazhdojmë më një herë me një lidhje tjetër të drejtë për drejtë nga gazetari Jon Arjan Ajdara, i cili edhe tani për tani ndodhet në Mitrovicën e Veriut, i cili ka ndjekur nga afër gjitha zhvillimet që po ndodhin atje, ku e përmenda edhe në fillim që dhe sot është afër.